Të nderuar shikues, në vazhdim do të flasim për rolin e shoqërisë civile në procese në cilat po kalon vendi. Cili është roli, sa dëgjohen nga institucione, sa është e besueshme shoqëria civile, do të diskutojmë me përfaqësues të shoqërisë civile. Është zonja Dajana Berisha nga Fiq. Mirë se erdhe, zonja Berisha, faleminderit për prezencën. Faleminderit për ftesën. Si dhe zotëri Taulant Hoxha nga KCSF, mirë se erdhe, faleminderit për prezencën. Mirë se erdhe. Para se ndjekim një kronikë të cilën e ka realizuar kolegu im Enver Goashi, ku flet për një trajnim nga KCSF-ja për procesin integrues të Kosovës, do duat njës me një pyetje të përgjithshme, zonja Dajana. Cili është roli shoqërisë civile në Kosovë? Pyetje interesante, po unë po filloj me faktin që Fiqi, Forumi për Iniciativa Qytetare, ose si njihet ndryshe, Fiq është, po mendoj, është një institucion mjaft kredibil në Kosovë, sepse ka lind me aktivizmin qytetar, vazhdon punon për aktivizmin qytetar dhe do të vazhdoj përjetësisht punoj për aktivizmin qytetar. Është komisioni jonë kryesor, më thelbësor i Fiqit, për shkak se besojmë shumë në rëndësinë e marrjes pronësisë prej qytetarëve, prej vetë popullit të Kosovës, të gjitha proceseve vendimarrëse dhe vendimeve më kyçe që merren në këtë vend. Qofshin këto në komuna si Obileq, ku punojmë, apo Kaçanik, apo Vushtri, apo Viti, qofshin këto në Prishtinë, kryeqendrën e Kosovës. Prandaj në këtë sens besoj që një ndër misionet më të mëdha të një organizate të shoqërisë civile është pikërisht raporti që krijon kjo organizatë me banorët, me qytetarët, me atë që quhet konstituenci e vetja, me një numër të madh qytetarësh, cilët edhe në një farë mënyrë jo vetëm mbrinë të mobilizojë, të angazhojnë në proceset vendimarrëse, po të edukojë, të trajnojë, të informojë saktësisht për të drejtat që ata kanë dhe që do duhet të kenë në shoqëri si kjo e jona. Në këtë sens besoj mjaft fuqishëm në rolin që Fiqi e ka marrë, pra ka lind tash prej aktivizmit qytetar dhe do të vazhdoj përjetësisht ta përjetësoj, ta zhvilloj akoma më shumë konceptin e aktivizmit qytetar në Kosovë në nivel mjaft që quhet në nivel grassroots, në nivel komunitar. Se si e realizojmë ne këtë është goxha interesante dhe vlen për të përmendur sepse në principet tona të punës, në parimet tona të punës, bashkëpunimi me OJQ lokale të Kosovës, bashkëpunim mjaft strategjik edhe partneritet i barabartë me to, na ka krijuar mundësinë dhe si thosh ka rrit akoma më tepër këtë kriterin e kredibilitetit që ju thash që ju fola pak më herë, duke e shndruar Fiqin në një institucion lider kur vjen puna tek përfaqësimi eksaktësisht i interesave dhe nevojave të qytetarëve në vend. Po një partneritet i tillë strategjik ekziston jo vetëm në Kosovë, Fiqi ka pas mundësinë dhe aftësinë të krijojë partneritete të tilla strategjike edhe në rajon, në Ballkan, po dhe më tej në nivel ndërkombëtar global. Po, Taulant në anën tjetër e lexova indeksin për raportin, e kemi pasur edhe në këtë studio për shoqërinë civile. Nëse nuk jam gabim, keni thënë që dikun janë 8500 organizata jo qeveritare të regjistruara në Kosovë, po dikun 1500 janë aktive, kështu ishin numrat. Kush e përbën shoqërinë civile? Vetëm organizatat jo qeveritare? Sepse kjo është dilema kur diskutohet. Ndonjëherë edhe analistët politikë që tani kemi në shumë media flasin në emër të shoqërisë civile, ekspertë të fushave ndryshme. Kush janë? Kush është shoqëria civile? E bukur a shoqërisë civile është që nuk e ka një përfaqësues dhe nuk guxon ta ketë një përfaqësues. Askund në botë demokratike shoqëria civile nuk paraqitet me një zë. Shoqëria civile është një grupim i interesave të ndryshme, të grupeve të ndryshme të qytetarëve që organizohen për të shtypur para interesat e tyre ose edhe interesat e përbashkëta, interesat publike. Kushdo që referohet se unë jam përfaqësues shoqërisë civile e ka gabim, mund të jetë përfaqësues i një organizate të veçantë, një grupi të organizatave të cilat e mandatojnë dikë për të folur në emër tyre për një periudhë të caktuar, mirë po as në teori as në praktik nuk ka asnjë mënyrë që dikush flet në emër të shoqërisë civile. Numrat që i përmendet janë të sakta për vitin 2016, tashmë ka vazhduar rritja e tyre, është një numër që rritet vazhdimisht sepse mesatarisht rreth 500 organizata qeveritare të reja regjistrohen çdo vit. Këto e përbëjnë pjesën më të madhe të asaj që ne quajmë shoqëri civile, por nuk janë vetëm OJQ-t. Për ta thjeshtuar maksimalisht, shoqëri civile është çdo kush që nuk vepron në emër të shtetit, nuk vepron për përfitime personale si biznes
për të pasur të ardhura në fund të muajit nga aktiviteti i tij edhe vepron për të interesave të ngushta familjare. Mund t'jenë OEQ, mund t'jenë organizata nisma të paregjistrume, grupe qytetarësh, një protest, individ të cilët janë aktiv në jetën publike dhe krijojnë opinione. Pra po e them, kushdo që me angazhimin e vet e jep një kontribut sado pak të vogël në çështjet e interesit të përbashkët ose në çështjet e interesit të një grupi të caktuar. Nëse shtetin e kemi një skelet të marrëveshjes tonë si qytetar për të caktuar disa rregulla, shoqënia civile në kuptimin e gjanë është komplet mishi që e bën këtë skelet të ketë kuptim edhe të lëvizë. Po, zakonisht shoqëria civile ose organizatat jo qeveritare dhe ana aktivizohen në sfera të ndryshme, janë disa fusha ndoshta më të kërkuara në kuptimin që ka pasur më shumë projekte, por është dëgjuar mjaftueshëm zëri i shoqërisë civile në këto institucione, ato rekomandime të nxjerra nga raporte, hulumtime të ndryshme kanë mbetur në letër apo i ka dëgjuar dikush? Spari, vetëm të isha të ndërhy të shtoj dhe diçka në lidhje me përcaktimin se kush është shoqëria civile, për ta bërë akoma më thjeshtë edhe për qytetarët për të kuptuar, edhe një qytetar, një banor i Opiliqit, i cili qohet dhe kërkon drejtat e tij, avokon për disa drejta bazike, edhe ai bën pjesë në kontekstin në konfigurimin e shoqërisë civile. Kështu që gjithkush ka drejt kërkojë llogaridhënie, të kërkojë transparencë ndaj institucioneve publike. Sepse është pikërisht ky raporti me institucionet publike që na definon ne tjerë si antar të shoqërisë civile. Tani sa i takon dëgjimit të zërit të qytetarëve, ka pas raste të shumta, flas nga eksperiencat e fiqit, për cilat sigurisht ne mund të mos flasim në emër të një numri banorësh, një numri të caktuar qytetarësh, por kur vjen puna te bashkëpunimi i përditshëm me një kategori të caktuar njerëzish, dhe kur vjen puna tek përcaktimi i tyre si ti një organizatë e caktuar jo qeveritare, i përfaqëson ata në raporte, në komunikime me institucione publike të nivelit vendor këtu apo ndërkombëtar, atëherë ti në një farë mënyre automatikisht me një rol mjaft me përgjegjësi mbi vete për t'i përfaqësuar densisht të drejtat dhe kërkesat e këtyre banorëve. Një rast i tillë ka qenë mbledhja e 33.000 nënshkrimeve brenda 4 ditëve të cilat Fiqi i ka realizuar në 2014 bashkërisht me partnerët tonë lokal, me qytetarët, për të refuzuar dhe për të kundërshtuar në mënyrë mjaft të ashpër, por nëpërmjet një rezolute me 5 kërkesa të rritjes së çmimit të energjisë elektrike. Këto 33.000 nënshkrime të mbledhura në një shpejtësi të jashtëzakonshme, që tregon edhe aftësinë e organizatës tonë për të mobilizuar në raste emergjente. Organizata si Fiqi e kanë këtë fleksibilitet të adaptimit me situata të ndryshme në vend. Ky peticion u çu në parlament, në asamblenë e kuvent dhe fatkeqësisht e pat një sak të vërtet nga një komision parlamentar në tjetrin, sepse gjithsecili antar i komisionit parlamentar, duke mos pasur kompetenca apo mendoj njohuritë e duhura se çfarë duhesh bë me një numër kaq të madh nënshkrimesh për qytetarët. Mos harrojmë që 10.000 nënshkrime ti mund të kërkosh ndryshim ligjesh në këtë vend, llogarit 33.000 se çfarë potence, çfarë fuqie jashtëzakonshme i jep atij dokumenti. Megjithatë, në fund të ditës, ky peticion, mbasi shëtiti të gjitha dyert e Komisionit Parlamentar në Kuvend, u refuzu nga presidentja e asaj kohe, megjithatë mbriti që nga 5 kërkesat që ishin të përfshira në rezolut, 2 prej tyre u rishikuan dhe u diskutuan në parlament, u votuan me ndryshime, por megjithatë në fund të ditës duhet të them këtë që të tilla aksione, të tilla masa, nuk po flas për tjera që Fiqi i bën në bazë auditore, kanë brit aty ku duhet. Tani është problem pak me sferën politike, me aftësinë e tyre për të kuptuar se sa i madh dhe sa forcë ka zëri qytetar, po ky është një realitet. Tani edhe varet se çfarë kërkohet për qeverisë, ne nuk bëjmë raporte të bukura për donator, edhe tani shkojmë se na duan këto raporte. Puna jonë është shumë e mirëfillt, shumë e qartë dhe shumë e prekshme për qytetarët, dhe prandaj her pas here has në vështirësi kur vjen puna te avokimi në nivel politik bërës. Pikërisht në këtë indeks
thotë që nuk ka pasur shumë ndikim në proceset vendimare, 61% kanë pasur diku ndikim të kufizuar, 27% ndikim mesatar, 8% pa ndikim fare, vetëm 3% kanë ndikim të madh. Ky është ndikimi i shoqërisë civile? Varet nga fusha, varet nga momenti, varet nga organizatat. Tash unë s'po flas për KCF-n, as për asnjë organizat të veçantë, po si sektor ka pas raste shumë të mira të suksesit. Mirë po ka pas edhe dështim total në kuptim të mbylljes totale nga institucionet, e cila ndonjëherë është shoqëruar me angazhimin ton deri në gjykatë kushtetuese, ku kemi fituar edhe raste, ndonjëherë ka rezultuar në protesta, në peticione. Shoqëria civile i ka mjetet e kufizuara për të arritur ndikimin përfundimtar. Vetëm po ilustroj, nëse ka organizata shumë që mirën me fushën e luftës kundër korrupsionit, dhe bëjnë një punë të mrekullueshme për të ngritur probleme ligjore, probleme të përditshme të zyrtarëve të ndryshëm etj. etj. Mirë po fushveprimi i organizatave të tilla mbaron derisa të vihet ndjeni prokuroria, derisa të vihet ndjeni komisionet e kuvendit për të bërë ndryshime ose qeveria. Edhe nëse e shohim se cila tema ngritet në agjendë, atëherë ky ndikim kish më qenë shumë më i lartë. Por kur veprimet konkrete që duhet bëhen pastaj nga institucionet tjera, por nuk janë dorë shoqërisë civile, atëherë edhe kjo ato dhëna që i përmendë e masin këtë ndikim si është perceptuar nga vetë organizatat e shoqërisë civile. Zoja Dajana vetëm e përmendi në rast të peticionit, është shumë problem që të pritet ndikim shumë i madh në një ambient ku nivelet politike, shërbys civil, po edhe shumica e shoqërisë ende nuk kemi arrit në kulturën e vërtet demokratike, ku qytetarët, shoqëria civile janë pjesë e qeverisës që nga dita e parë, e jo vetëm kur ballafaqohen me efektet e çfarëdo vendimi. Pra po them, raste pozitive ka shumë, mirë po në përgjithësi ndikimi është i kufizuar në një pjesë për shkak të vetë kapaciteteve shoqërisë civile, por kryesisht për shkak që ende mungon refleksi pozitiv i shumicës së atyre që marrin vendime për të na dëgjuar që nga dita e parë. Do ndalemi për pak për të parë kronikën e kolegut tim Enver Gashi, është roli i shoqërisë civile në procesin e integrimit evropian, është një trajnim i organizuar nga KCSF-ja në bashkëpunim me Kolegjin e Evropës, ishte kështu. E ndjekim bashkë dhe rikthehemi në studio. Roli i shoqërisë civile është shumë i rëndësishëm për proceset në të cilat kalon një vend, sidomos në shtetet në zhvillim siç është edhe Kosova. Roli i saj mbetet esencial dhe të jetë i rëndësishëm për përshpejtimin e reformave të domosdoshme për mirëqenien e qytetarëve. Së fundi, Fondacioni Kosovar për Shoqëritë Civile ka organizuar një trajnim, Shoqëria Civile në procesin e integrimit evropian, me pjesëmarrësit e 20 drejtuesve nga organizatat të shoqërisë civile me ndikim nga Shqipëria, Bosnia, Maqedonia, Kosova, Malizi dhe Serbia. Fokus i tyre janë çështjet e integrimit në BE, ndërsa i gjithë ky organizim është bërë në bashkëpunim me Kolegjin Evropian. Përfaqësuesja e Kolegjit të Evropës, Claire Lawrence, tregon rolin që ka ky kolegj. Kolegji i Evropës është një institucion unik, i themeluar në vitin 1949 dhe është një institucion postdiplomik në çështjet europiane. Qëllimi kryesor i kolegjit është që t'i përgatisim studentët për një vit dhe të dalin me diplomë master. Ne kemi gjithsej 7 programe të masterit që ofrojmë, por është e rëndësishme të theksohet se ne gjithashtu ofrojmë trajnime të ndryshme që kanë të bëjnë me tema rreth çështjes së Evropës, siç është edhe ky trajnim tani, duke punuar me institucionet publike, por gjithashtu edhe me shoqërinë civile. Fondacioni Kosovar i Shoqërisë Civile ishte një vizitë tek ne para një viti dhe ne aty diskutuam rreth mundësisë së bashkëpunimit dhe si aktivitet i parë ishte ky trajnim, i cili është duke u zhvilluar tani. Fidan Hallaçi, drejtor për zhvillim në Fondacionin Kosovar për Shoqëritë Civile, thekson se një trajnim i tillë ka ardhur si nevojë e trendeve të fundit në Europë dhe proceseve të integrimit. Marrë parasysh zhvillimet që po ndodhin në rajon, po edhe në BE vetë, është pa nevoja që të
vetë sektori shoqërisë civile apo organizatat e shoqërisë civile të jenë pak më të pajisur për mi dalë ballë këtyre sfidave në mënyrë që t'i adresojnë qoftë në nivel të politika apo qoftë edhe në nivel të lobimit drejt institucioneve të BE-s. Kështu që ideja është që të ngritim kapacitetet e atyre në mënyrë që të jenë pozicion më të mirë karshi institucioneve të BE-s për me mujt me adresu çështjet që i prekin qoftë politikat në nivel vendi po edhe në nivel rajonal. Kryesisht ideja këtu është që të kemi domethënë një grup të organizatave pak më të fuqishme të rajonit, që do të marrin pjesë në një program të fuqishëm që është ndërtu bashkëpunim me Kolegjin e Evropës dhe KCSF-n, për mi adresu nevoja specifike të organizatave, ku kemi një program mjaft të gjithëpërfshirës në aspekt të temave që trajton, po edhe në aspekt të specifikave që ndërlidhen me zhvillimet qoftë në BE, po qoftë edhe në rajon. Kush janë pjesëmarrësit të cilat shtetet e përbënd që janë pjesëmarrës? Pjesëmarrës kemi nga shtetet e rajonit, përfshirë Shqipërinë, Serbinë, Maqedoninë, Kosovën dhe Malnezi. Këtu kemi bërë një përzgjedhje nga aplikacionet që kemi marrë, më qenë se për trajnim janë ftu gjitha organizatat në rajon, kemi marrë diku rreth 7 aplikacione nga rajoni dhe janë përzgjedhur organizatat që janë më të përafërta që kanë fushë specifike integrimin evropian, po dhe që punojnë në politika që ndërlidhen me procesin integrimit. Shoqëria civile si sektor ka nevojë për trajnime të tilla profesionale. Prandaj KCSF-ja mundohet të sjellë programe që ndihmojnë forcimin e shoqërisë civile në sektor të ndryshme. Marë parasysh që KCSF si një organizat e vjetër në Kosovë ka pas intervenime qoftë në zhvillim të shoqërisë civile, po edhe në kontribut procesit integrimit evropian, është të rëndësishme që të zhvillohen aktivitete rajonale edhe në Prishtinë. Kemi parasysh që shumica aktivitete rajonale ndodhin në qendra të tjera, jo domos në Kosovë, kështu që ideja është me një program të tillë të sjellim bëhet Prishtina një pikë referencë për aktivitete rajonale gjithashtu. Me këtë program synojmë që i cili është fakt e para e kësaj serie, synojmë që të ketë vazhdimsi të rregullt në baza vjetore, në bashkëpunime të tilla si me institutet si Kolegji i Evropës, po jo vetëm me ata, po edhe me institute tjera me renomi që janë qoftë në Evropë apo në vende tjera. Dragisha Mijasić, drejtor në Institutin për Zhvillim Ekonomik Territorial nga Republika e Serbisë, thekson se trajnimet e tilla kanë shumë rëndësi për organizatat e shoqërisë civile. Ky trajnim për mua është shumë i rëndësishëm, duke e ditur se i gjithë regioni është duke kaluar në për procesin e integrimeve evropiane. Prandaj roli i shoqërisë civile në këtë proces është i rëndësishëm, ndërsa në këtë trajnim jemi drejtor të organizatave që merremi me procesin e integrimit. Çfarë do të thonë ka ky trajnim i tillë për juve si organizatë? Rëndësia për mua si një drejtor i organizate është e shumë fisht, sepse ne si organizat merremi me hulumtime të politikave dhe zhvillimin e tyre. Prandaj, trajnimet e tilla na përforcojnë neve më shumë në punën që bëjmë. Sa mundet që shoqëria civile të ndikojnë në politikat shtetërore në Republikën e Serbisë? Ne jemi një demokraci e re sikurse edhe i gjithë Ballkani dhe pluralizmi ende nuk është në atë nivel që të dëgjohen aktorë të ndryshëm, por megjithatë shoqëria civile po mundohet të ndikojë në politika të ndryshme nëpërmjet takimeve, konferencave, por edhe nëpërmjet hulumtimeve të politikave publike. Ndonjëherë ka pak sukses, ndonjëherë më shumë, por në përgjithësi jemi të kënaqur me vendimin tonë. Përveç proceseve integruese, roli i shoqërisë civile është i rëndësishëm edhe në sfera tjera. Rikthehemi në studio, u fol për proceset integruese, thënë të drejtën edhe në këtë studio është folur shumë për integrimin e Kosovës BE, për liberalizimin e vizave. Është kjo një prej fushave ku është e koncentruar shoqëria civile, Taulan? Patjetër, nëse e kemi me të vërtet që Bashkimi Evropian është ardhur në rajone përbashkët si shoqëri edhe në Kosovë edhe në rajon, atëherë normal që secili qytetar në nivel individual ndikohet nga ky proces. Shoqëria civile është vetëm një mjet që afron qytetarin me të tjerë. Aktualisht jemi në fazën e marrëveshjes stabilizim asociimit, është hera e parë që Kosova ka nënshkruar marrëveshje kontraktuale me BE-n. Tashmë nuk është çështje për kushtimeve, premtimeve, mirë po kemi nënshkruar marrëveshje, kemi marrë obligime si shtet për qindra e mira, masa dhe veprime që duhet të bëjmë në 10 vitet të ardhshme.
dhe nëse nuk angazhohemi komplet si shoqëri me potencialin që e kemi për të përfituar nga kjo marrëveshje, jo vetëm për të bërë shenja që e kemi bë ligje ose programe të ndryshme, atëherë nuk kemi bë asgjë. Vetëm sa për ilustrim, nëse një nga shumë fushat e MSA-s ka të bëjë me prodhimtarin, me kriteret e ndryshme për prodhime bujqësore etj. Nëse fermert nga rrafshi Dugaxhinit ose tregtarët të cilët e plasojnë këtë mall ose potencialisht mund ta plasojnë këtë mall në tregun e BE-s, nuk janë përfshirë që nga fillimi për të ditë se çka i pret në vitin tjetër, pas 3 vitesh, pas 5 vitesh, sepse është marrëveshje afatgjatë, atëherë nuk nevojitet, nuk është punë që kryhet në zyrat e ministrisë. Kështu që për ta hapur këto zyrat e ministrisë apo transparente për të parë se ku jemi ne në këto procese për shoqërinë civile. Në këtë aspekt është një lloj monitorimi që bëjnë organizatat jo qeveritare në fushat ndryshme në raport me qeverinë, që ndonjëherë këto institucione jo rrallëherë janë pak më të mbyllura për t'ju treguar se ku qëndron problemi. Po, gjatë kohës sa ka qenë MSA-ja duke u negociu, për aq sa ka pas negocim mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, ne kemi kërkuar që shoqëria civile, prapë e them kuptimin e gjerë, jo vetëm OJC-t, shoqatat e bujqve, shoqatat odat ekonomike etj. Të përfshihen që nga momenti i parë, sepse është shumë e rëndësishme për gjithë këta sektor që s'pari të kontribojnë në këtë proces dhe ta dinë se çka i pret. Përgjigja ka qenë negative, është mbajt në përgjithësi si dokumenti mbyllur. Tashmë që ka hyrë në fuqi, veç që jemi në vonesat të zbatimit me njëherë, po e vrejmë që ka filluar një trend pak më pozitiv, ende nuk ka shumë hapje, mirë po veç kanë fillu kërkesa për ta komuniku MSA-n të qytetarët. Komunikimi është i domosdoshëm si niveli parë, mirë po nuk mjafton me kaq. E para është me u informu se çka ka, mirë po me njëherë pas informimit vijnë faza tjera ku si qytetar mundesh me pas kontribut, mundesh me pas probleme me ato dhe duhesh me reagu, mundesh me pas nevojë me organizume të tjerë për me ngrit kapacitetet, për me mri këto kriteret cilat kërkohen. Në njerë dhe raportin e progresit, ju e lexoni ndryshe, institucionet e lexojnë ndryshe. Kënd mendon që e besojnë qytetarët? Nëse mund të them diçka shumë shpejt lidhje me çështjet e integrimit evropian. Integrimi evropian është një proces që në një farë mënyrë duhet ta zbresim prej nivelit abstraktës, se ta zbresim në nivel të qytetarëve. Të kuptojmë ne dhe ata çka nën kupton. Shtylla e funksionimit të Bashkimit Evropian edhe për rrjedhoi dhe një ndër standardet më kyçe të cilën Kosova dhe gjithë vendet e rajonit duhet ta plotësojnë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian është ajo që quhet sundimi i ligjit. Kjo është një ndër shtyllat kryesore, kjo është çka e përbën Bashkimin Evropian dhe në këtë pikë shumica e qeverive në këtë vend dhe në rajon dështojnë. Sepse jemi koshient që këtu ka nivel të lartë korrupsioni, ka nepotizëm politik, ka faktorë tjerë madhor që ndikojnë në mosplotësimin e detyrave të shtëpisë. Dhe kjo është taksative problematike për qeverinë, për institucionin politik bërës dhe ata që implementojnë politika. Në këtë stad, qytetarët e thjeshtë nuk kanë asnjë lloj as faji, absolutisht asnjë lloj detyrimi. Përkundrazi, e qytetarëve është kërkojnë llogari dhe transparencë pse nuk bëhen detyrat e shtëpisë për secilës qeveri që ka qenë është aktualisht edhe megjithëse duhet na të japet pak kohë qeverisë aktuale në raport me procesin e integrimit evropian. Kështu që kjo do të ishte e para që qytetarët duhet kuptojnë që sundimi i ligjit është parsor në këtë vend, nuk mund të ketë zhvillim ekonomik, nuk mund të ketë asnjë lloj investimi pozitiv në këtë vend nëse nuk funksionon ligji, nëse ligji nuk është i barabartë për gjithë dhe të gjithë trajtohen në mënyrë të barabartë para ligjit, dhe nëse nuk implementohet kultura e ndëshkueshmërisë. Nuk munden gjanat të kalohen, të lihen zyrtar, të lihen të padënuar për akte korruptive, sepse kjo vetë i bin qytetarët që këtu nuk ka të ardhme, prandaj hajde po shkojmë, hypim në për autobusa, gjejmë zgjidhje tjera në mënyrë në rrugë jo ligjore që ajo tani i kontribuon akoma më keq imazhit vendit. Te pyetja kush është më i besueshëm kuptimin e
leximit të progresit dhe regresit në këtë vend. Kush është më i besueshëm, shoqëria civile apo institucionet? Ku mendoni që janë qytetarët në këto dy? A janë të ndarë, nuk jeni në fushat. Jo, po mendoj që zgjedhjet e fundit të treguan se sa mirë se ku besojnë qytetarët dhe se si u nda. Po mendoj zgjedhjet e fundit tregojnë që qytetarët e dënuan të gjitha llojet gjithë partitë politike, dënuan koalicione sepse nuk besojnë to. Kjo është një tregues mjaft i qartë për mua se sa besojnë qytetarët tek partitë politike. Sa i përket statistikave, sepse bëhen anketa, sondazhe në baza të rregullta, ka vite, më shumë se 10 vjet, që shoqëria civile është në lart. Është me besueshmëri të ka pas rënje ta ulan kjo për shkak se shumë njerëz të shoqërisë civile kanë shfrytzuar këtë prezantimin si shoqëri civile për trasuar rrugën me hyrje në politikë. Ka ndikuar kjo në besueshmërinë që kanë qytetarët e këtij vendi? Me gjas mund të ndikojë. Nuk është e jashtëzakonshme, ka ndodhur shumë vende të botës që nga shoqëria civile kanë kaluar, por si e shohin qytetarët e vetëm edhe 10 sekonda për punë të statistikave. Këto 10 vitet e fundit, besueshmëria për shoqërinë civile s'ka rast njëherë nën 50%. Jemi zakonisht rreth 60%, vetëm institucionet e sigurisë, FSK, policia, KFOR-i janë pak më lartë se ne. Besimi te partitë politike, kuvendi, qeveria, institucionet politike është shumë i ulët edhe me trend të rënjes vazhdueshme, të fundit kanë qenë pak mbi 10%. Tash, a jemi ne shumë të mirë apo të tjerët janë ashtë të dobë sa ne ngritemi lartë, është çështje për të studiu. Mirë po, të kalimi në politikë është një trend shumë normal. Unë nuk them, edhe prapë nuk guxoj të pretendoj që asnjëri nga aktivistët e shoqërisë civile që tash janë pjesë e politikës nuk e ka shfrytzuar shoqërinë civile për qëllime politike, mirë po nëse dikush angazhohet në shoqëri civile 4, 5, 10 vjet dhe dikur vendoset të dalë në sektorin tjetër, në këtë rast në politikë, unë nuk besoj që dikush mund të akuzoj dikë pse 10 vjet ke kaluar në një sektor. Nëse dikush nga ne në një shoqëri kaq dinamik është në gjendje që të bëj plane 10 vjeçare, atëherë halal i koftë, nuk po di çfarë më thon. E vërtet, po tash po i them pak Fiqit edhe njerë si institucion. Fiqi ka shumë vite që punon në Kosovë dhe është ideja ka qenë për qenë një inkubator, jo vetëm idesh, po individsh edhe OJQ-ve. Prej Fiqit ka ndalë edhe ndoshta personalitete që janë ata shumë politik ose që kanë kriju OJQ, po përmend të OJQ në toka, mjaft të suksesshme me të rinj, po përmend Foli ka dalë prej Fiqit, personalitetet tjerë të rinj, vullnetarë cilët janë tashmë angazhuar në për asamble komunale etj. Pra është një tendencë për të kaluar në struktura politike për arsye se konsiderojnë që mund të japin, mund të sjellin diçka të re. Kjo është pozitive. Çka unë kam pak jam skeptike është tek fakti se çfarë sjellin në politikën aktuale, në sferën aktuale politike, këto lloj prurjesh të reja. Nëse nuk ka një qëndrim qartë, nëse nuk ka një prurje të re, nuk ka ide, vizion të ri, atëherë edhe këto çka hyn prej tani, prej këtij momenti nga shoqëria civile që kalojnë në parti politike etj. Dyshoj që do të jenë në gjendje të sjellin ndryshime cilësore në dëborit politik në këtë vend. E nëse shkojnë vetëm për të shtuar një numër caktuar çfarë don parti politike apo për nëpërmjet personalitetit të tyre për të ndryshuar sadopak imazhin e një X partie apo një partie tjetër, kjo bëhet e rëndom pas edhe nuk sjell asnjë lloj. Dua ndalem edhe pak të besueshmëria, sepse ka edhe shumë organizata jo qeveritare cilat merren me barazi gjinore, bile edhe në indeks ishte diku fusha e 4 e renditur për barazi gjinore. Në anën tjetër kemi pasur shumë raste ku jo që nuk është folur për barazi gjinore, po ka pasur vrasje në aspektin gjinor, dhunë në familje dhe kjo në vendet rurale. Shumë shpesh është hapur tema Zonja Dajana, që këto organizata jo qeveritare janë të përqendruara më shumë këtu në kryeqendër në Prishtinë, me tryeza të rrumbullakta dhe nuk po depërtojnë atë sa duhet atje ku duhet flitet për barazi gjinore. Beson që ka pak dyshim në këto projekte të organizata? Këto projekte dhe ka organizata që funksionojnë për 15-16 vite
dhe nuk do doja kurse si vendosja një shenjë pikpyetje mbas projekteve tyre etj. Por çka është që unë e kam vret vet nga puna me qytetarë nëpër komuna, në gjitha komunat e Kosovës, është që qytetari përgjithsisht i Kosovës e ka humbur besimin, qoftë institucionet publike, qoftë ndërkombëtar, qoftë një numër i caktuar OJQ-sh. Sipas tyre, ka OJQ që vinë, i marrin ato problemet e tyre çka janë interesante, me to zhvillojnë projekte, marrin fonde dhe kur më nuk kthehen në zona si për shembull Drenasi. Është një organizat jashtëzakonisht interesante atë që bën punë me gratë, po mendoj viktima të luftës. Asnjë institucion publik me përjashtim të një ndihme fare të vogël, modeste nga komuna, ofrimit të një vendi për të punu, askush tjetër nuk e shet arsyeshme të shkojë dhe të ndihmojë këto gra që janë në pikën e hallit. E ku kanë shku projektet për barazi gjinore, pra dhe njëherë, është shumë e nevojshme që debatit zbritet nga nivelli abstrakt i politikave, qoftë edhe për barazin gjinore, të shihet në terren se çka është situata. Dhe në këtë sens, në pamja vështrimi që unë i bëj situatës në terren, është shumë ndryshe se ai çka merret me perceptime dhe me kyçor. Ankesa e qytetarëve të Aulant është të paktën institucionet ose emra të këtyre partive politike ju rikthehen në shtëpitë e tyre zakonisht gjatë fushatës zgjedhore, thonë që i takojnë kështu derë më derë. Shoqëria civile depërton ku duhet, apo jemi edhe ne të përqendruar këtu në Prishtinë? Jemi më të përqendruar në Prishtinë sesa në vende tjera, mirë po fatkeqësisht prezenca mediale edhe ajo që shohin shumica e qytetarëve është kryesisht organizatat e Prishtinës. Organizatat e cilat nuk punojnë në Prishtinë e kanë shumë të vështirë që të depërtojnë në mjetet e komunikimit masive dhe pastaj vetëm ata qytetarë të cilët punojnë drejt për drejt me ta dinë për lloje të tilla të organizatave. Problemi e zhvillimit të organizatave shoqërisë civile jashtë Prishtinës për përsëris ka të bëjë më shumë me ndihmën që i ofrohet këtyre organizatave nga të tjerët, sesa me vetë vullnetin angazhimin e tyre. Unë vetëm po e bëj një pyetje, paramendoni mos të ishte marrë shoqëria civile me çështjen e barazisë gjinore, këto 20 vitet e fundit ku do të ishte tema e barazisë gjinore tash. Është e vërtet që vazhdojnë dhuna në familje, vazhdojnë vrasjet të tilla, mirë po ato që thash më herët, roli i shoqërisë civile përfundon aty ku fillon roli i policisë, roli i prokurorisë e të tjerëve. Nëse një temë ka ecë përpara për shkak ekskluzivisht të rolit të shoqërisë civile, unë jam i bindur që është barazia gjinore dhe atë jo vetëm në Prishtinë. Ka qindra e mira nisma, organizata, aktivitete, raste shumë specifike ku organizatat e ndryshme që merren me drejtat grave, por edhe të tjerë kanë punu jashtëzakonisht mirë jashtë Prishtinës, duke filluar nga trajtimi viktimave të dhunës së luftës së fundit, dhunës familje, nga start-up bizneset për gra të ndryshme nëpër fshatra, nga trajnimet të ndryshme që shumë grave të cilat kanë qenë gjendje të vështira ekonomike, ja u kanë mundsu një ringjallje ekonomike, po them, të tillë deri te politikat qendrore, rasti kuotave gjinore në parlament etj. Pra po e them, problemi është që organizatat e vogla nuk kanë qasje, nuk kanë kapacitete për të bërë publike punën e tyre dhe grup shumë i vogël i qytetarëve janë të njoftën për punën e tyre. Ne që jemi në Prishtinë kemi shumë më të lehtë që depërtojmë nëpër televizione, nëpër media ndryshme. Terreni është shumë i rëndësishëm edhe unë e di që fiqi është zakonisht në terren edhe besoj përveç energjisë elektrike që përmende hallet e qytetarëve janë të ndryshme. Cili është raporti që keni Dajana, ndihen mirë kur ata vetë tregojnë problemin edhe nëse e dinë që ju nuk mund ta zgjidhni deri në fund, se siç e tha Aulanti, roli i shoqërisë civile përfundon diku, edhe mas shumë tentativave për të është një vend që ka institucione dhe duhet jetë ashtu. Por këto halle të këtyre qytetarëve, sa është vështirë për t'i ngritur në nivelin institucional? Spari në gjithë punën tonë në terren, çka është më e rëndësishme është krimi ose vendosja e kësaj marrëdhënies së besimit me qytetarët. Ata qytetarë me cilët ne punojmë, organizata jo qeveritare në nivel lokal,
bizedojnë me fiqin, sepse jo vetëm nuk krijohet besimi kështu a priori, pse unë po du me të besu ty, po besimi krijohet si rezultat i vazhdimësisë së bashkëpunimit, si rezultat i tregimit i provës. Ne kemi kaluar provë tashmë me qytetarë, sepse për çdo hall dhe problem që ata kanë pas, me aq sa ne kemi pas mundësi, po mendoj financiare dhe ekspertize, ne i kemi qëndruar pranë. I kemi qëndruar pranë në diskutimet të problemeve tyre, i kemi qëndruar pranë në protesta, i kemi qëndruar pranë deri në halle familjare, sepse ti kur shkon dhe bizedon me ta, ti bëhesh pjesë e problemit tyre. Nuk është e pamundur shpirtërisht të shkëputesh, domethënë të shkosh në Biliq, të shohësh se si jetojnë 13 orë pa rrymë, 2 ditë pa ujë, situata me fëmijë të smur, me smundje respiratore, është e pamundur që unë të kthehem në banesën time dhe të them, okay, orari punës kaq ishte dhe unë tash të shkëputem. Jo, unë, kolegët e mi, kolegët tjerë të mi, bëhemi pjesë e halleve dhe problemeve tyre. Dhe kjo është një lidhje shpirtërore që ne kemi krijuar me qytetarët dhe besojnë. Dhe besimi përveç kësaj shkon dhe tek pjesa tjetër, strukturimi, bashkëpunimi dhe i punës tonë me ta. Ne nuk është që shkojmë vetëm i dëgjojmë hallet, i marrim ato hallet dhe çfarë po bëjmë me hallet, po thjesht po bëjmë zhurmë. Jo. Ne i kemi transformuar këto hallet të tyre, këto probleme në mini projekte. Po mini projekte ku po duam dhe ata vetë angazhohen. Problemi, zgjidhjet nuk vijnë as vetëm nga fiqi, as vetëm nga komuna, po duhet të jetë komuna, fiqi lokal, sektori privat lokal, mediat lokale, të gjithë bashkërisht. Pra është ai koncepti i komunitetit. Nëse një komunitet nuk angazhohet për zgjidhjen e problemeve të veta lokale, është e pamundur t'ia zgjidhur nga Prishtina apo nga një qytet tjetër. Ama kjo nxitja, koncepti i komunitetit dhe i zgjidhjes së problemeve nga një numër aktorësh lokal, është një koncept që sot e kësaj dite fiqi e promovon si filantropi komunitare. Pra ne ndihmojmë, edukojmë, trajnojmë, mobilizojmë, angazhojmë, i bëjmë partner. Në thelb të gjithë punës tonë është partneritet strategjik edhe me qytetarë, jo vetëm me organizata jo qeveritare. Të tillë kemi në Kaçanik. Ka plotëri atje që na luten, sepse janë shumë të izoluar, na luten bollmo me trajnime për terrorizmin. Hajde na ndihmoni të bëjmë një aktivitet, një projekt për sportin, kulturën, artin. Asnjë media nuk shkon nga Prishtina në Kaçanik për të bërë një historie interesante, sepse për ta Kaçaniku është vetëm lajm kur flitet për terrorizmin, sepse New York Times ka shkruar një lajm për terrorizëm edhe u bëhet Kaçaniku. Ama ju do të habiteni të shikoni se sa të ri vullnetari kemi marrë nga Kaçaniku, cilët po trajnohen në fiq për aftësi leadership, program managing, me pas se sa ide fantastike kanë për komunën e tyre, të filluar që nga pastrimi i komunës, që nga aktivitetet sportive, kulturore, etj. etj. Në storien që pa Taulant kishte disa përfaqësues të shoqërisë civile në rajon, me sa pash ishin edhe vende tjera. Ndryshon ky roli i shoqërisë civile në Kosovë në raport me vende tjera në aspektin e ngritjes zërit, besueshmërisë, vendimarrjes në kuptimin e marrjes parasysh. Jemi aty diku edhe pse kemi nisë më vonë, ndoshta. Normalisht secili shtet e ka specifikat e veta, konteksti politik, konteksti edukimit të qytetarëve në përgjithësi e luan rolin e vet. Mirë, po në përgjithësi mund të them që problemet i kemi të ngjashme. Diku më shumë e diku më pak, edhe roli i sektorit është i ngjashëm. Kosova nuk qëndron keq. Në përgjithësi jemi mjaft mirë edhe pse jemi si sektor ndoshta pak më i ri. Mund të jenë disa arsye, cilat jo patjetër kanë qenë në dorën tonë. Përkrahja donatorëve të huaj ka qenë shumë e fuqishme në Kosovë se sa në shumicën e vendeve tjera. Prania e bashkisë ndërkombëtare megjithatë ka bërë një dallim pozitiv në Kosovë në raport me shumë vende të cilat organizatat e shoqërisë civile është dashur klasin vetëm me përfaqësues të qeverive të tyre, pa pas një presion të drejtë për drejtë, ashtu si e kemi ne. Mirë po, ajo çka po vrehet kohëve të fundit në këto analizat krahasuese në rajon është në shumë fusha jemi barabart ose edhe më mirë se rajoni. Ky është edhe një prej qëllimeve, po e them kryesore pse organizuam një trajnim të tillë në Prishtinë, nuk është çështje e trajnimit,
sepse të gjithë këta ndoshta kishin mund të shkojnë në Bryzh, ku është Kolegji i Evropës, është institucioni më i fortë globalisht për çështje evropiane. Mirë po ne dështëm që të sjellim Prishtinë për ta sjellë Prishtinën në hartën e zhvillimeve shoqërisë civile në rajon. Ka vite që unë deri tash nuk fola për KCF-n as pak, mirë po në nivel rajonal ne dhe shumë të organizatat të tjera ka vite që jemi, mund të them, krye të disa zhvillimeve shumë të rëndësishme rajonale të shoqërisë civile, mirë po vazhdimisht e kemi vërejt një tendencë që aktivitetet e përbashkëta të rajonit të largohen nga Prishtina. Për arsye të ndryshme, paragjykimeve, për arsye logjistike, për arsye të vizave, ndoshta nuk e di, mirë po ne arritëm që të sjellim udhëheqësit ekzekutiv të organizatave, mund të them, elitare të rajonit, për të tregu që ne jo vetëm që kontribuojmë në këto nisma, mirë po jemi edhe një koqer dhe nismëtar të mirë të këtyre nismave. Për këtë arsye, edhe në fusha të tjera, kemi organizatat shkëlqyshme të Kosovës, cilat e udhëheqin sektorin e tyre, në fushën e tyre, edhe në rajon, për ndoshta edhe më gjerë. Këto organizata jo qeveritare, Dajana, sepse jemi në fund, vend i rëndësishëm për të punësuar të rinj, janë organizatat jo qeveritare, synimi të rinjve që pas studimeve të kyqen dhe të merren me iniciativa të ndryshme ose të çojnë procese përpara. Po, është një sektor mjaft i fuqishëm në Kosovë, edhe punësimi, po mendoj, edhe i krijimit një sistemi vlerash. Do doja shkurtimisht vetëm të ndërlidhesha pak me rolin nga kjo krijimi sistemi vlerash, sepse në këto organizata jo qeveritare njerëz merren si profesionistë dhe nuk ka nepotizëm dhe gjëra të tjera si në institucione. Ku e vë theksi me këtë sistemi vlerave? Që njerëz që punojnë në organizata jo qeveritare duhet gjithsesi të jenë profesionistë, janë të tillë? Jo, nuk po flas për individ, cilët punojnë në organizata jo qeveritare, po flas për faktin se të paktën nga eksperiencat e mia në këtë sektor në Kosovë, i cili për hir të vërtetës në krahasim me vendet e tjera të rajonit, qëndron më lart se vendet e tjera, për shkak të historisë, legasisë që sektori civil e ka pas në Kosovë para luftës në raport me autoritetet dhe gjatë luftës e mëtej. Po mendoj, shoqëria civile në Kosovë, kryesisht paktën institucioni që unë drejtoj, punon pikërisht për këtë krijimin e vlerave. E kemi mision dhe krijimi i vlerave është sistemit vlerave në këtë vend është bëhet nëpërmjet njerëzve të ri, nëpërmjet vullnetarëve të cilët angazhohen në mënyrë vullnetare në sektorin e shoqërisë civile për të kontribuar, sigurisht edhe të ekspertizës. Ajo çka është më rëndësishme dhe do doja ta theksoja në këtë diskutim është fakti tjetër që në nivel rajonal, ne të paktën Fiqi e drejton një ndër projektet më të rëndësishme që quhet ndërtimi i shtëpisë së shoqërisë civile, i cili është një investim jashtëzakonisht i madh që do të ndodhë në Prishtinë së shpejti, dhe është i vetmi projekt i ngjashëm me Prishtinën, ndodh në Podgoricë edhe në Beograd, po njëkohësisht në vende të tjera të BE-s. Kjo tregon që Prishtina ka një vlerë të jashtëzakonshme, Kosova ka një vlerë të jashtëzakonshme, shoqëria civile këtu është një aset, është një sistem vlerash, i cili duhet vetëm kultivu. Kultivimi do të bëhet nëpërmjet ofrimit të infrastrukturës së nevojshme të gjitha organizatave lokale, jo qeveritare, që nuk kanë mundësi të mbulojnë shpenzimet, po mendoj të qeras, të shpenzime logjistike të tyre. Kjo ndërtesë, e cila do të jetë një ndër më modernet në Prishtinë, edhe për cilën po ka interes të jashtëzakonshëm dhe nga donatorët, deri nga japonezë kanë shfaq interes në Fiq për të bërë pjesë e përfundimit të këtij projekti të madh infrastrukturor. Kjo do të jetë një nga mënyrat më të mira të mundshme në Kosovë dhe në rajon të ndërtimit të kultivimit të vlerave, të sistemit të vlerave brenda shoqërisë civile, sektorit të shoqërisë civile në Kosovë. Jemi në fund, ju uroj sukses punën tuaj. Më të thëshme kishte përshkruar diçka ta Uland? Jemi në rregull. 10 sekonda, te profesionistët. Diversiteti shoqërisë civile nënkupton që ka organizata që kërkojnë ekspertizë, ka organizata që kërkojnë aktivista, ka organizata që kërkojnë vullnetar. Jo të gjithë duhet jenë ekspert, jo të gjithë janë të punësuar, jo të gjithë janë të punësuar me orar të plot. Po këta ekspertët kanë vlera?
Nëse je organizat institut hulumtus dhe hulumton çështje shumë specifike, pa ekspertizë nuk mund ta bësh atë. Unë nuk mundem që të flas për rezatimin ionizues nëse nuk i kam të paktën një ose dy ekspert të mirë për atë fushë, dhe ata ekspert normalisht që paguhen. Mirë, po pjesa më e madhe e shoqërisë civile megjithatë operon në baza vullnetare. Numrat, krahasimet që ne i bëjmë çdo 2 vite tregojnë që disa fish më shumë ka vullnetar sesa të punësuar në sektorin e shoqërisë civile. Faleminderit shumë. Faleminderit Taulant. Të nderuar shikues, tu po e përfundojmë edhe këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh janë sërish nesër duke filluar nga ora 17:15. Qëndroni ende me RTK. Thank you.